Dita ndërkombëtare sindromi Down u shënua në Ferizaj me aktivitetet të fëmijëve që janë të prekur nga ky rregullim. Qendra kujdesit ditor Pema në Ferizaj ishte kujdesur që sot organizoi një varg aktivitetesh. Drejtues të kësaj OJQ-je, e cila funksionon tash e 3 vjet, thanë se fëmijët që frekuentojnë qendrën Pema çdo ditë më shumë po përparojnë në aftësitë e tyre për komunikim dhe në aktivitete. Numri i fëmijëve është mjaft i madh, fillimisht fëmijët vinë në një gjendje pak më të vështirë, mirë po me trajtimin që i bojnë vazhdimisht edhe me bashkëpunim me profesionista të tjerë, fëmijët po përparojnë, aftësitë e tyre, potencialet e tyre po zhvillohen. Deri tash është mirë. Pjesa dërmuese e fëmijëve jetojnë në kushte vështira financiare, mirë po, dhe kjo e vështirëson punën me këta fëmijë, mirë po po mundohemi atë shumë që me ngritë sa më tepër potencialet e tyre edhe me ju siguru një mirëqenie sa do pak. Fëmijët e qendrës së kujdesit ditor në Ferizaj, në ditën e sindromit Down, e cila koincidon edhe me ditën e poezisë, vizituan bibliotekën publike të qytetit. Për të recituar vjersha aty e të fitojnë libra si dhurat. Disa fëmijë shoqëroheshin edhe nga prindrit e tyre. Njëri ndër ta është edhe Hajredin Sulejmani, i cili e shoqëronte çunin e tij 6 vjeçar. Ai bëri apel për të gjithë prindrit që kanë fëmijë me këtë çrregullim që mos ti izolojnë ata. Fol shkollës normale, fol çota, ka rrit fëmija. Domthonë tjetër i kisha porositë të gjithë ata fëmijë që janë me këtë sindrom Down, të janë shumë të tjerët, të kanë më shumë përkrahje të tjerët, të janë të prindrit e fëmijëve dhe shoqata Pema, një zëri u kërkuan institucioneve lokale dhe qendrore që të bëjnë më shumë sa i përket trajtimit dhe kujdesit për fëmijët me sindromin Down apo me çrregullime të tjera.